Popullsia e Shqipërisë zvoglohet çdo orë me 4 banor. Në krye të një dite, ne jemi 91 shqiptar më pak. Dërsa në një vit, paksohemi me plot 33.000 banor. Kështu mund të përmblidhet me një fjali rezultati i censusit 2023 që përllogariti popullsinë shqiptare. Shqiptarët po emigrojnë, gratë po lindin më pak fëmijë, të moshuarit po jetojnë më shumë. Popullsia po tkurret. Shifrat ndryshojnë ndër vite, por jo trendi i pashmangshëm i rrudhjes dhe plakjes së popullsisë. Apo rrezikohet ekzistenca e popullsisë shqiptare me këtë të ardhme demografike? Është ekonomia në radhë të parë, ka shumë shpenzime ardhja një fëmije. Pamundësia për të mbajtur familje. Këtu nuk kena shumë fëmijë, vetëm unë e vllau. Është mundësi të lëvizësh fare nga Shqipëria thes. Fëmijë si ke, fëmijë e fëmijës nuk i ke. Kanë që në 97-ën, që kanë një kur. Për te debatit mbi shifrat, këndvështrimeve apo panoramave të ndryshme, që ndrojnë kokëfort disa fakte. Ne jemi një popullsi më e vogël, më e vjetër, më e mpakur. Dhe nuk arritëm këtu në një ditë, vit apo dekadë. Po, është e vërtet që këto fenomene kanë prekur tashmë të gjitha popullsitë në botë. Por Shqipëria po përjeton një tkurje jo të vogël. Është kjo që shohim sot në 2024. Arsyet që arritëm deri këtu janë disa, por më kryesoret janë dy: emigrimi dhe ulja e linçmërisë. Ne do t'i marrim me radhë në analizë, në një këndvështrim nga Vermoshi në Konispol, me histori njerëzore dhe të dhëna ndër vite. Kur flasim për popullsinë shqiptare, vijnë ndarëse dhe krahasuese mbetet viti 1990. Pas këtij viti, popullsia e Shqipërisë ra në mënyrë drastike, nga 3.2 milion në 2.6 milion. Në vitet e para pas demokracisë, faktori i vetëm që ndikoi në uljen e popullsisë ishte emigracioni. Sipas të dhënave të Instat, në një vit Shqipëria numëron 50.000 njerëz që emigrojnë. Gjysma e popullsisë shqiptare të lindur në Shqipëri jetojnë sot jashtë kufive të saj. Një nga problemet më kryesore, më të dukshme dhe që e bën më të vështirë jetën këtu, është shpopullimi. Shpopullimi është në një masë shumë të madhe. Po thuaj se të rinjë dhe fëmijë ne nuk dimë më të kemi këtu. Nuk mund t'u imponojmë ne fëmijëve që mos ikë. Ata janë të rritur dhe bëjnë zgjidhjen e tyre. Të rinjtë e para s'kanë ku punojnë. E dyta, nuk kanë ku arsimojnë fëmijë. Dhe më krijet çështë më kryesorja, të rinjtë këtu nuk krijojnë dot më familje. Para viteve 90, faktori emigracion ishte zero. Ndaj popullsia njite vetëm rritje. Shtuar këtu edhe bumin e lindjeve nxitur nga politikat e kohës së komunizmit për shtimin e popullsisë. Por gjithçka u përmbys me ndryshimin e sistemit. Sot, 34 vite pas atij momenti, pamja e shumë fshatrave në për Shqipëri është kjo. Dryni është detaj që i përbashkon nga Saranda në Shkodër, nga Gjirokastra në Kukës. Edhe në Konispol, një zonë që ka akses të lehtë në Greqi për arsimim, shëndetësi e blerje, sërish sytë e të rinjve janë përtej shtetit fqinj. Të rinjtë shikojnë më mirë një jetesë më të mirë, shikojnë një jetesë që të ketë lekë. Pra të ardhurët e tyre nuk i matin më në Shqipëri, i matin jashtë shtetit. Në Greqi, në Gjermani, në Zvicër, në Angli, për shembull shkollat, avash-avash, po mbyllen. Arsyeja e ikjeve masive të rinjve, thuajse në 2/3 e rasteve, është ekonomike. Kështetuar kjo me pritshmëritë për të përmirësuar standardet e jetesës dhe gjetjen e një pune. Rritja dhe vështirësia e jetesës, rritja e pretendimeve dhe pritshmërive për më shumë komoditet dhe hapësira dhe mundësi. Rritja e nivelit inflacionit, rritja
produkteve dhe shërbimeve bazë, e cila ka ardhur progresivisht, tregon dhe rrit pakënaqësinë e individit dhe zhgënjimin e tij, ku përmes sakrificave të punës gjatë gjithë muajit nuk arrin dot të përmbush nevojat bazike dhe elementare të familjes vet. Shqiptarët që emigrojnë janë ata mes moshës 20-39 vjeç. Dhe kjo fash ka mbetur e pandryshuar në 3 dekada. Dhe është pikërisht kjo mosh që mund të përballoj punët në fshatra. Daj sot, syri të kap me shumicë toka djerë. Nuk ka ku që i punon më. Për këto punë që mund të bëjnë këtu blektori dhe shka, se blektoria mund të ishte një ka fushat më të mira për të jetuar këtu. Nuk ka më mosh të rinjë këtë vend të merren me atë punë. Këtu janë pensionista. Këtu jemi në fshatin Fushbardh në Gjirokastër. I formuar në shekullin e 17, ai njihej si një nga fshatrat më të zhvilluar të zonës. Vetëm për ndërtimin e minierës së fosfateve, që përfundoi në vitet 90, në këtë fshat numëroheshin 300 punëtorë. Kjo shifër është dyfishi i banorve që kanë mbetur sot këtu. Ironia e fatit dhe trishtimi i madh për banorët e moshuar që kanë mbetur të vetëm, pasi fëmijët i kanë në emigracion. Banorët nuk presin vizita. Lëvizja në këtë zonë është shumë e rrallë, ndaj edhe na duhet i thërrasim disa herë që të dalim t'i takojmë. O bashkim. O bashkim. E që një problem për shembull, kush është për një rokas në spital, kush është në mbështet? Ka metur domethënë di veta në familje, ose një vet, një njeri. Vjen mëngjezi, vjen darka, s'të hinë njeri në derë. Dhe shkallët më lëndojen, që shkeli djali për herë të fundit, që iku. Vëllezër e motra ju ka nikur në qytet, për të qënë sa më pranë spitalit, pasi edhe ata kishin mbetur fillikat. Dy fëmijët i ka në Greqi, dhe mund të vizitojnë një herë në vit. Fatimath, ata që i kanë më largë, presin me vite t'i shohin. Është e vështirë, të keqë fëmije mos t'i keqë, si do mos të mitë e shumë më masi u që kanë betur vetëm kështu, që kanë i kur të vogji, kur të lëhën në ndarke, pavarësi se bashkimin nuk i thomë se edhe bashkimin mërzitet, edhe i thomë hënës. Kur ishin të vogjit, të në janë bërë me familje, po kur vajtën. E i thosh, ohën, mom pe, djem të gjë. Se i kënë të vogjit gjë, e nëna nuk di gjë. Kjo është ndoshta nga të paktat herë, kur veshit të kap vargje këngësh në këto zona. Dasmat e lindjet janë harruar çfarë shije kanë. Nga 1300 banor, sot bëhet fjalë për vetëm 150 pensionist të mbetur vetëm. Dhe shifra vetëm zvoglohet. Kemi harruar fjalën urim. Nuk urojmë të rroj, nuk urojmë të trashëgohet. Nuk ke dëgjuar ndonjë fëmijë as të qaj, as të qesh, as të këndoj, as të los. Penoj fëmijë rrugëve. Më të riun syresh që takuam ishte 15 vjeç. Jeton të këtu, por shkollën e ndishte në Gjirokastër. Tu kam qenë nga klasë e parë dhe në të pesën, po pastaj u mbyll shkolla dhe u detyrova të shkoj në qytetin e Gjirokastër. Është rreth 45 minuta dhe çohemi herët në mëngjes, është sakrificë. Shkollë nuk ka, pra si e se s'ka fëmijë, s'ka pse tjetë shkolla, shkolla si objekt është. Ka funksionuar deri vitet e fundit me pak nxënës, me dy nxënës deri vitin që kaloi. Dhe tani nuk kam. Tabela mirë se vini nxënës të dashur, duket paradoksale me këto dyert të mbyllura, që në fakt më shumë se mirë presin, po kërkojnë nxënës. Tu shish se ka njëri, po e kaloi ditën me çuna tu që janë disa çuna më dhe kështu dali me ta bëjmë ndonjë gjë kështu. Është mundësi të lëvizësh fare nga Shqipëria.
Pikërisht këtë mundësi kanë shfrytëzuar 500.000 individ që emigruan nga Shqipëria përgjatë periudhës midis dy censeve 2001-2011. Dhe kjo ike nuk e humbi më trendin e saj të qëndrueshëm, edhe me matjet e censit 2023. Gjetja një pune me të ardhurat të mira dhe arsimimi konsiderohen faktorët nxitës të emigrimit, pavarësisht qyteteve e fshatrave ku jetojnë shqiptarët. Ndaj, po njësoj të rënda janë hapat e pleqshve nga jugu në veri. Këtu jemi në grud të Shkodrës. Fshati ka vetëm 16 shtëpi, të gjithë me syt nga rruga për t'u larguar. Në tonë malësit mole, për të vele që i kodejnë Shkodër, venë ma thotë se këtë s'ke. Se këtë në kohuj për të ndetrua, njëzit me i këpushtë. Paksimi në numër, i ka bërë këta banor edhe më të padukshëm në listën e madhe të plotësimit të nevojave bazë. Shkolla është mbyllur prej kohësh, por këtu, nuk bëhet fjalë as për të pasur një qendër shëndetësore. Disa banorëve, fëmijët ju kanë sjellë makinë që të ikin vetë në spital. Ambulanca nuk vjen dot aty. Se nuk kanë ambulancë të natën, kur të vjenë? Do të me pasi lloj mjetit për me shku në spital. Edhe kena doktorin e fshatit tonë. Kur se me kanë djarin më mirë nuk ka. Po nuk ka që janë shëndetësore. A e zdi ku me ne e gjatë ditës, duvet me bojë gjilbon, ku me shkua? Ashtë të ty i thonë një ajtjetit, tu të thonë ty e tu të thonë mua, a mana po ne qënë me bojë gjilbon komplika në Shkodra. Një ashtë, ku me qua disa e natër. Edhe kanë dekë këto, për munges ato, kanë dekë. Dekë unë e ku me qua vetë në Shkodra në spital, ideal këto, ideal të rinjë. Dikur banorët zbrisnin parreshtur nga zonat më të thella, e në fshat çdo ditë shtohej nga një familje e re. Tani, edhe ata që kanë mbetur, kanë fatin e këtij plagu, rrokut, që ju paksua familja e madhe para syve. Kur kam ra vetë i shtatë, tash unë kam vetë, për shembull, me djalë, burë e grua. Jeta në këto fshatra ngjan me një zonë pas lufte. Rënoja, tokadier, dyert të mbyllura nga ferrat dhe pleq. Tre fëmijët e vetëm që gjetëm në këtë fshat i morëm në intervistë. Tu nuk ka shkollë dhe ne bëjmë shkollën në Gërmir dhe kështu është një burrë që vjen me na marrë. Me makinë, kura ditë me shimë, kura ditë me këshëm, ditë me djelë, shkojmë me bicikleta, ose shkojmë kam. 40 minuta e një urë. Por mungesa e fëmijëve nuk është një hall vetëm i zonave të shpopulluara. Ajo nis nga metropoli e shtrihet në çdo fshat e qytet shqiptar. Edhe këtu, njësoj si me emigracionin, vija ndarse në rënjen drastike të shifrave është viti 1990. Të ndalemi pak në to. Në vitet 1960, kishin një regjim demografik me lindshmëri të lartë, 7 fëmijë për një grua. Shifra u përgjysmua në vitet 90 në 3 fëmijë për grua. Kishte disa faktorë që po ndihmonin atyre viteve rënjen e lindshmërisë. Nga viti 1950 deri në vitin 1990, përveç lindshmërisë, ulja drastike e vdekshmërisë ishte faktor i rëndësishëm në rritjen e popullsisë, me jetë gjatësinë në lindje nga 50.5 vite
deri në 70.4 vite për të dyja gjinit. Faktorët që ndikuan në këtë ulje të vdekshmërisë ishin kryesisht investimi në shëndetësi. Faktori përgjithshëm. Shëndetësia u bë universale dhe falas. Krijimi një sistemi social të barabartë për të gjithë. Rritja e edukimit dhe veçanërisht tek femrat. Politikat e fokusuara tek nëna dhe fëmia. Reduktimi i mungesës së produkteve me origjinë shtazore. Sa më shumë kalonin vitet pas 90, aq më shumë ulej numri lindjeve për një grua, derisa shkoi nga 3 në 1.65 në 2011, në 1.32 në vitin 2021. E së fundmi, me matjet e reja të censit, në 1.2 në 2023. Mes familjeve të reja, shpreha 2 fëmijë janë pak e 3 shumë, u kthye në 1 fëmijë shpak e 2 shumë. E parë në këndvështrimin e kove kur jetojmë, ecën në ritmin e stilit të jetës. Por demografia nuk i ka ndryshuar kushtet e saj, kur kërkon për nivelin e përtëritjes së popullsisë. 2.1 fëmijë për një grua. Në këto kushte, ky faktor rrezikon të kthehet në faktorin kryesor të rënjes së popullsisë në të ardhmen. Teuta është vetëm një nga shumë gra që së bashku me partnerin ka vendosur të mos sjellë një fëmijë në jetë. Në fakt, asaj as nuk i pëlqen ta quaj vendim. I ka ardhur natyrshëm, siç ajo e quan, në rrjedhën e stilit të saj të jetës. Mendoj kështu, që ne nuk vim në jetë vetëm për të martuar dhe për të bërë fëmijë, ne vim për shumë gjëra në jetë. Sigurisht ardhja e një fëmijë në jetë është bekim. Është një ndjesi, domethënë që Zoti femrën e ka bekuar, por jo të gjitha shumë femra, domethënë kanë vendosur me dëshirë të mos qenurit nën. O do hedhim një vështrim pas ndër vite, numri lindjeve ka ardhur në rënje edhe një dekadë më parë. Nga 53.000 lindje në vitin 2001, në 34.000 në vitin 2011. I ullët, por favorizues përsa ko numri i vdekjeve ishte në nivele të rreth 20.000 në vit. Kjo prodhonte një rezultat pozitiv për shtesën e popullsisë. Historia ndryshoi trajtën e saj në vitin 2020-2021, ku numri i vdekjeve tekaloi lindjet, 30.000 vdekje në vit. Një pikë kthese shënoi 2023, ku lindjet ishin 2.000 më shumë se vdekjet. Shenjë e mirë, por sërish e pamjaftueshme për demografinë. Këto që po flasim nuk janë thjesht shifra të shpërndara ndër vite, dhe duhet sqarojmë edhe pse. Një fëmijë i munguar në lindje në 2011, tani do të ishte një 13 vjeçar që brenda pak viteve do të kthehej në një forcë aktive pune. Po të tilla lindje të munguara janë të paktën 7.000, me arkun kohor nga 2011 në 2021. E ndërsa ata i mungojnë piramidës së popullsisë, nuk ndodh kështu me të moshuarit. Në Shqipëri vijon rritja e jetëgjatësisë mesatare deri në 80 vjeç. Kanë shtëpi, kanë pensione, po nuk kanë njerëz, se fëmijët i kanë emigracion. Ju digjet gjua dhe malli për fëmijët, për niprit e tyre, për mbesat e tyre. Dhe kjo është një tjetër plagë e madhe që ka shoqëria. Të dhënat e Censë 2023 tregojnë se 1 në 5 individ, 19.7%, janë 65 vjeç e lartë, krahasuar me 1 në 9 individ, 11.3% në censin e vitit 2011 dhe 7.5% në censin e 2001. Plakja e popullsisë vjet re edhe në raportet e varësisë që ka mes numrit të rinjve dhe atij të të moshuarve. Dërsa krahasojmë matjet nga censi i 2023-shit dhe matjet e censit të 2011-s, raporti i varësisë së të rinjve pësoi rënje në 24% nga 30.4, dërsa raporti i varësisë së të moshuarve pësoi rritje në 30.4% nga 16.7.
mes qyteteve spikat Gjirokastra me raportin e varësisë të rinjve më të ulët 19% dhe raportin më të lartë të varësisë të moshuarve 46.1%. Banorët atje e shohin kështu këtë fenomen. Sot ndikojnë pasiguria, pa shtëpi, ekonomia shumë e dobët, stresi që kanë njerëzit, emigrimi, janë të pa qëndrushëm, do me thënë në jetë, njëherë do ikin, njëherë do vinë, njëherë. Kanë të bëjnë shumë të gjitha këto, por ardhjen e një fëmije tjetër. Do që t'jo, kesh një fëmijë sot, unë kam t'im birë, ne kemi një vajzë të vogël, që është 9 muaj tani. Por me shumë vështirësira, në kuptimin shumë shpenzime, do shumë mbi ngarkesë nga ana ekonomike. Fertiliteti i përgjithshëm i femrave në Shqipëri është në nivelin mesatar europian, midis 1.6 dhe 1.7 lindjeve të gjalla për femër. Megjithatë, shkalla e përgjithshme e fertilitetit pas vitit 2014 ra në rreth 1.3 lindje të gjalla. Ato u renditën në zonën e fertilitetit më shumë se të ulët. Mosha mesatare e popullsisë është 42.5 vite, nga 35.3 vite që ishte në censin 2011. Pra thënë më thjesht, paksohen të rinjt e shtohen të moshuarit. Ikën pjesa vitale që mund të mbajë ekonominë dhe shtohet pjesa që kërkon të mbahet nga ekonomia. Parashikimet janë edhe më të zymta se kaq. Sipas Instat, numri i fëmijëve dhe adoleshentëve me gjas mund të bjerë nga 656.000 në vitin 2020 në rreth 350.000 pas 30 vitesh. Nëse numri i popullsisë së përgjithshme, fëmijëve, adoleshentëve dhe njerëzve në moshë pune zvoglohet me shpejtësi, rritja e numrit të moshuarve do të jetë intensive gjatë 2 dekadave të para. Pjesa e ti në popullsinë e përgjithshme ka të ngjarë të rritet vazhdimisht nga 15.2% në fund të vitit 2020 në pothuajse 29% në vitin 2050. Të gjitha këto sa renditëm e jo vetëm, nuk janë më një këmban alarmi vetëm për specialistët e shifrave. Janë një shqetësim që nisë nga të rinë që duan të ikin, tek familjet që nuk po bëjnë më fëmijë, tek prindrit që po mbesin vetëm, e deri tek ata që po ikin nga kjo botë të vetmuar. Trishtimi më i madh për mua, jo vetëm për zbarës, po i gjithë fshatrave është kjo. Shpopullimi.